Mirë, kthehemi në studio, do të flasim tani për turizmin në Shqipëri, do të flasim edhe për të huajt që vizitojnë Shqipërinë kryesisht për të prodhuar content mbi vendet tona më atraktive, por që e shohin diçka tillë edhe si një mënyrë jetese. Unë kam të ftuar në studio një shtetas amerikan që në fakt prej një viti ka qëndruar në Shqipëri duke eksploruar vendet më të po themi më të njohura, duke shijuar kulinarin, por dhe të gjitha atraksionet që ofron Shqipëria. Ju uroj mirëseardhjen në studio Taylor Thomas. Taylor, thank you for being in our studio. I will be questioning you, but also translating for the public. Of course. Për t'ja sqaruar publikut, sapo e falenderova Thomas që është në studio me ne, unë do të bëj dhe përkthimin në mënyrë proaktive për të gjithë ata që në ndjekin. So, Taylor, you've been in Albania for almost 1 year. Right, yeah, I'm like right at the year mark now. First, I just want to say thanks for having me on the show. But yeah, it's been 1 year now is the 1 year mark, so I'm going to have to leave, unfortunately, for a little bit, but I will definitely be back, yes. Pra, e pyeta Thomasin që ka një vit që qëndron në Shqipëri dhe i thot po, jam afër një afati një vjeçar, do të largohet për pak kohë, por gjithashtu me siguri do të kthehem prap. Taylor, what was the purpose of your visit in Albania? You're a content creator, and in this regard, is this a way of living for you? Right, so when I first got here, this was not the plan, but once I decided that I just loved this country, that's when I made the decision to start creating content about what it's like living in Albania. And I do make money from that now, but I definitely did not in the beginning. Yeah. Okay. Mirë, e pyeta Taylorin se i takon, po themi arsye sepse erdhi në Shqipëri, ai thotë që fillimisht u gjenda rastësisht, por më pas me prodhimin edhe të përmbajtjeve në rrjetet sociale, pra të videove, ka arritur që ta monetizojë diçka të tillë dhe ta kthej në një mënyrë jetese. Taylor, what are your biggest impressions about Albania? Foreigners specifically say that they are often attracted by our hospitality, our culinary, our food, and etc. What is your biggest impression? Pra, që ta përkthej, po e pyes Thomasin se i takon, po themi, përshtypjeve më të mëdha që kanë ndjerë në Shqipëri, përgjithsisht të huajt, vlerësojnë mikpritjen e shqiptarëve, por dhe ushqimin dhe vendet atraktive. Right, so for me, I think the biggest thing is the culture and the hospitality. It's massive here. I've been to maybe 14 other countries, and there are a lot of great people and great things in the culture. You've been in 14 other countries? Yeah, so this is one of 15, and by far, like, this is my favorite as far as like the hospitality, the culture, the people are incredible here. I've made some amazing friends here, incredible friends that are just, that we're very close now. Okay, Thomas thot që ka qenë në 15 vende të botës, Shqipëria duke qenë i 15-ti, është kthyer dhe në të preferuarin e tij. Ai thot që më shumë t'i vlerëson kulturën dhe mikpritjen, dhe gjithashtu ka bërë edhe shumë shok të mirë në Shqipëri. Taylor, do you speak any Albanian? What are your favorite words? Did you find it difficult to learn some of the phrases? Pra, po e pyes nëse di diçka në Shqip, cilat janë fjalët e preferuar dhe pati të vështirë që të mësonte disa prej tyre. Flas pak Shqip, shumë pak. Po mësoj. I'm learning Albanian. It's a process, you know, avash avash, but yeah, I mean, I can order at cafes and restaurants. So the basics. The basics, very simple things, asking about, you know, simple stuff. Whereas, you know, kush tualeti, can you Wi-Fi? I use Wi-Fi because I don't know the word for that, but simple things that you would do on a normal basis. Was it difficult? It is difficult, but I'm still learning. But yeah, it's a bit of a challenge because there aren't a lot of material, like a lot of places to learn the language online. Okej, Taylor thot që flet pak fjalë shqip, një prej tyre dhe na i shpjegoi, por
është pak e vështirë, thot, por mund të bëj, mund të thot fjalit të thjeshta, mbi gjërat bazike, për shembull ku është tualetja, mund të përdor internetin, e kështu me radhë. Taylor, what has been your best memory in Albania, like something that you would like to show to your friends or people that follow you on social media? Pra, Taylor, çfarë ka qenë kujtimi yt më i bukur në Shqipëri, diçka që do të tregoje miqve ose ata që ndjekin në rrjetet sociale? Man, that's hard. Because I got to do so many cool things throughout this whole year in different parts of the country, in different festivals. But I think, for me, one of the most memorable times was Dita e Verës, because I was new here, and this festival is massive, and I just really got to see the culture in a really beautiful way. And I think that moment was kind of also a part of what really made me decide that I wanted to spend more time here, because it was such a fascinating thing to be a part of, and then it kind of just brought me closer to the country and made me feel more engaged in the country. So. Okay, një nga gjërat që ka bërë përshtypje është dhe festa tradicionale e ditës së verës. Ai thotë që në atë ditë përjetova emocione pozitive, ndjeva mikpritje, pata mundësi të shijoja kulturën dhe ishte edhe një nga arsyet që e bindën edhe më fort që të qëndronte në Shqipëri. Taylor, you said you have Albanian friends. How did you get to know them, and what is your impression of them? They say that we get connected quickly to a foreigner. Pra, për pyes, më tha që ka mi shqiptar, si u lidh me ta, thonë që shqiptarët e kanë goxha të lehtë që të ndërlidhen në një farë forme me të huaj që na vizitojnë. Yeah, no, I definitely agree on how you can connect easily. For me, my first friends that I really made here that were Albanian was actually at a bar. They just sat next to me and was, curious on why I was here, because this was in the winter. There were really no tourists at the time, and so I made some friends with them. And then from there, once you make friends with some Albanians, like locals, then they introduce you to their friends, and then the group just kind of starts to grow, and you become a part of the inner circle. And the people here are so kind. It's and pretty easy. And they keep inviting you to different activities? Theater, yes. Yes, of course. Everyone just keeps bringing you to other events and meeting other friends, and it just grows from there. Yeah. Okay, Taylor thotë që për herë të parë u njoha me shqiptar, pra u misova, thënë më sakt në kohën që po qëndroja në një bar duke konsumuar diçka, atje njoha disa njerëz që më pyetën pse ndodhesha këtu, dhe më pas grupe shoqërore filluan që të vërtiteshin vërdall, dhe kësaj shoqëria e tij në Shqipëri është zgjeruar. Taylor, will you be welcoming people from Albania in the United States, for example? Oh, of course. I think I've learned so much on this in this 1 year. So I would love to continue to show people in the West that this country is so different than what other people think it is, because so many people think that it's dangerous and you're going to get kidnapped or something. But honestly, this is the safest country that I've ever been to. I've never. Don't they have, for example, small crimes or? And even if there are, I mean, no country is perfect, of course. But I've never seen anything crazy like that here. In comparison to where I'm from, it's honestly I'm excited to continue to show the West about this country. Yeah. Okay, Taylor thotë që diçka tjetër që I ka bërë përshtypje nga ajo që I thonin për Shqipërinë para se të vinte këtu është se Shqipëria është një vend I rrezikshëm, në rast se shkoni atje do t'ju rrëmbej, në ku ta diun se çfarë, por kur erdhi këtu pa një realitet komplet të ndryshëm nga ajo që ishte thënë, dhe I motivuar nga kjo, ai thotë që do të vazhdoj që t'i flas miqve të tij nga perëndimi, përfshi këtu Shtetet e Bashkuara, se sa e bukur Shqipëria, dhe kësaj t'i motivoj ata që pse jo ta vizitojnë Shqipërinë. Taylor, you've come in Albania in a time where tourism has boosted a lot. Definitely. We have been welcoming more than 10 million passengers every year in the last 30 years, I think. How have you experienced tourism? What are the things that you enjoyed, and where do you think we can improve even more?
So, I mean, I've definitely enjoyed, it's good to have tourism in any country, I think, to help with economy and just kind of to bring more attention, hopefully in a good way, to any country. The South, I think, is amazing before it gets to maybe August, September gets a little crazy. There's just so much at that point. But it's still an amazing experience, and being in the North as well. So you like going to the beach? Of course, yeah, it's beautiful. Okay. It's amazing, and the mountains as well. But I think, I guess the part that could be improved is maybe just the amount of like private beaches. There are a lot of them. So a lot of locals, you know, they are trying to find the free beaches, and me too, of course. The public places. beaches. And there are, I think, like, a lot of them are starting to go away because everyone now is starting to create more and more beach clubs, and so a lot of the public beaches are starting to become more rare. Well, for your information, this is a problem even for us living here. Exactly. And the government has promised that in the next year they will reduce the private beaches and leave more public space. Okay, let me translate for the public. Pyeta Taylorin se nga aspekti turistik, Shqipëria në vitet e fundit ka parë mbi 10 milion pasagjerë sipas shifrave zyrtare që kanë vizituar Shqipërinë, dhe kësaj si është dukur turizmi. I tha që kam shijuar goxha pjesë të Shqipërisë, qofshin ato male apo dhe dete, por u ndal kryesisht tek pjesa e jugut, pra të rivierës shqiptare. Ai tha që në pjesën më të madhe të vitit çdo gjë është perfekte, në përjashtim të gushtit dhe shtatorit, ku ka një grumbullim edhe më të madh të njerëzve, dhe kur e pyeta se çfarë do të na sugjerojë që të bënim më mirë në turizëm, do të ishte që të linim pak më shumë hapësira publike dhe jo vetëm plazhe private, pasi sipas tij të huajt ndonjëherë nuk e pëlqejnë diçka të tillë. Jo se janë kundër idesë së një plazhi privat, por do të donin të kishte dhe hapësira publike. Taylor, what's your favorite city or country in Albania? I know it's kind of cliche, but honestly, Tirana is my favorite city because this, to me, it feels like home now, just because I've been here for 1 year. There are a lot of amazing cities in this country: Gjiokaster, Himar, Dhërmiu, villages / cities. Yes. All of those are amazing. Thethi, of course. But for just everyday life and having that connection with the community, Tirana is my favorite by far. Okej, pyeta Taylorin se i takon qytetit më të preferuar në Shqipëri. Ai thotë që nuk do të ngjaj klishe, por qyteti i preferuar që i duket edhe si një shtëpi e dytë është padyshim Tirana, dhe përmendi gjithashtu destinacione të tjera si Himara, Dhërmiu, që është një fshat turistik, por dhe Thethi në pjesën veriore të vendit. Taylor, have you met Americans in Albania? Ke takuar Amerikanë në Shqipëri? I have, but it took a while to actually meet. There are quite a few Americans from what I've seen that live here and have been here for a while. I just didn't meet them until recently. When I moved here in the winter, I didn't really see any Americans. Most of the tourists are from Europe that I saw for the majority of the year. So I've met a few. There are some here definitely that are involved. And what are their impressions about Albania? Oh, the same. They say very similar things. They thought it was going to be one way, like maybe not so safe, but then they come here and realize this country is incredible, and then they've been here for 2 years, 3 years. Yeah, it's pretty cool to see that it's a very common thing that people are realizing how amazing this place is. Okej, Taylor thotë që ka takuar edhe shtetas amerikanë, mendimet e tyre janë pak a shumë të njëjta me të tija, vlerësojnë pak a shumë të njëjtat gjëra. I tha që në fillim nuk pata mundësi të takoja ndonjë, por me kalimin e muajve sigurisht që pati mundësi të takonte më shumë dhe të fliste më gjerësisht se i takon Shqipërisë. Taylor, what's your favorite food? By a quick look in your Instagram page, we can see that you really love byrek me dhall. Yes, byrek me dhall is I actually had that this morning. I'm not even, like, just a few hours ago I had byrek me dhall me mish. Okay. But my favorite is qep domate. Qep domate is, I think, like the best byrek. Of course, so byrek is like up the top, probably up there is I eat the most. But fasule, sujuk, and patlıcan, mbushur. I love these dishes. Okay. But all of it, flea, it's also so good.
Mirë, e pyeta Taylorin se cili është ushqimi i preferuar dhe nga një vëzhgimi thjesht në profilin e tij në Instagram mund ta dallosh qartësisht që ka qef byrekun me dhall dhe i thot po edhe këtë mëngjes kam konsumuar të njëjtin vakt, por më pëlqejnë edhe pjata të tjera, thot, patlıxhanët e mbushur e shumë pjata të tjera karakteristike. Taylor, what's your next step in your let's say, career as a content creator? You will visit another country? Yeah, so I'm most likely going to go to Morocco. I'm still working that out right now. Maybe create a little content there, but the main goal is to come back here. So as soon as I'm able to, I want to come back here and really set up like a foundation and have roots here so I can stay. You know, do maybe like the 5-year visa and then start to work towards permanent residency and you know, possibly build a life here because I absolutely love this place. So that's the goal. Mirë, e pyeta Taylorin se takon cilat janë hapat e tjera që do ndjeki në karrierën e tij si një prodhues kontenti në rrjetet sociale. Ai thotë që me shumë mundësi do të bëj një provë edhe në Marok për të prodhuar po them materiale që mund të jenë të pëlqyeshme nga publiku se takon turizmit, me fokus turizmin kryesisht, por dhe me sfida sociale, por thotë që për shkak se i ka lënë një përshtypje shumë të mirë Shqipëria, do të dëshironte shumë që të kthehej dhe të krijonte rrënjë në Shqipëri për të vazhduar të jetuar këtu. Taylor, it's a bit strange that out of 15 countries you chose Albania. I think you may be aware, but many Albanians are leaving the country. What struck you to stay in Albania? I think and I've told quite a few people this, but like when you travel to other countries as and you're traveling often, you're kind of picking the best parts that you like and you're kind of looking for those in other places. When I came here, I realized that a lot of the things I was looking for in other countries were all here in one country. So you have the mountains and the beaches and the hospitality, the culture, the food, interesting, amazing history. You have all of this stuff, but in one country, all of it. So I think that's one of the things that really stuck out to me. Okay, e pyeta se në Shqipëri një pjesë të rinjve tentojnë të largohen, të emigrojnë dhe diçka e çuditshme ndodh me të huajt, të cilët dashurohen me element të ndryshëm të jetës në Shqipëri dhe Taylor thotë që në çdo vend ku kisha shkuar, tentoja të gjeja pjesët më të bukura, relievet që i pëlqejnë më shumë, plazhet, malet, mikpritjen dhe kur erdha në Shqipëri gjeta të gjitha thotë të përqendruara në një vend vogël. And Taylor, the last but not least question of mine has to do with a message for Albanians. In your perspective, what do they miss in the everyday life? I think one thing that people miss here, and it's easy to miss when you're from here, is that you have like this really strong connection with community and family and friends, where in the US we need that, we're missing that. Like yes, we have maybe the economy is better in the US, I guess you could say, but we're lacking in a lot of those areas where you have that strong family dynamic and the friends and the community. And here you guys have that, like you have it better than most countries. And it's easy to forget that when you're used to it. Like you grow up with this type of lifestyle. And I think it's incredible. So my message to Albanians that live here is just like remember that you already have so many things that like other countries like want to have and that they wish they had, they're striving for. It's already here. Okej, e pyeta Taylorin për një mesazh për shqiptarët, por edhe të na tregonte diçka që ndoshta ne në jetën e përditshme e humbasim ose nuk e vlerësojmë sa duhet dhe për këtë pyetje ai tha se në Shtetet e Bashkuara mund të jetë një ekonomi shumë më e mirë, por në Shqipëri ka një veçanti që njerëzit janë shumë të ndërlidhur, sidomos me familjen dhe me shoqërinë, gjë që sipas tij në SBA mungon dhe se i takon mesazhit të shqiptarëve është që ta vlerësojnë diçka të tillë si një element goxha të mirë të jetës sociale në Shqipëri. Taylor, thank you very much for being with us. Thank you so much. I appreciate it.
We wish you good luck in your next adventures, and we would like to welcome you back in case you will. Thank you so much. I will definitely be back. Like I'm coming back for sure. 100%. Thank you very much. Thank you so much. Mirë miq, do të shkojmë në publicitet, kthehemi vetëm pas pak.